mes këtyre dy engjëve të bukur dhe këtë barësi që vetëm shala e bajgores e ka urime gjithë shqiptarve kudo që janë vitin e ri 2017 me shumë fat, gëzim dhe dashuri me shumë dashuri në rend parë ndaj adleu tonë Republikës Kosovës me shumë punë për vendin tonë, adleun tonë dhe njëtën kohë me shumë perspektivë për këta fëmijë cilët janë të mrekullueshëm të vendit tonë. Urime gjithëve! Me vigjilet të vitit të ri, unë i dëshiroj gjithë qytetarët e Kosovës për festat e fund vitit, për njëkohësisht edhe gjithë pjesëtarët e FSK-s për të arriturat sukseset dhe realizimin e aspiratave të tyre. Emisionit, vikendi i dëshiroj sukses, punë të mbarë dhe jetë gjatësi të këti programi, sepse është një ndër programet me të shiquara. Gëzuar! Urime, 4 vjetori i emisionit vikendi dhe të gjithë shikuesve të këtij emisioni i uroj vitin e ri 2017 me sukses, me lumturi dhe me dashamirësi. Ismet Peja nga Gjakova. Të gjithë shikuesve të emisionit vikendi i uroj vitin e ri 2017. Uroj që ky vit të ju sjellë në radhë pa shëndet, fat dhe çdo të mirë në jetë. Njëherit, ekipit realizues dhe gjithë stafit të emisionit vikendi i uroj për vjetorin e 4 i jubilar. Gëzuar për shumët. Të nderuar shikues të emisionit vikendi, gëzuar vit i ri 2017. Vit i ri qoftë vit i paqes, vit me më shumë dashni, më shumë gëzime, më shumë punë, solidaritet dhe suksese gjithsesi. E ju miq të emisionit vikendi, ju që pëlqeni nga gjitha gjeneratat, gëzuar ditëlindja e 4-t. Qofshi të shëndetshëm dhe të gëzuar e të pranishëm në familjet tona edhe për shumote. Gëzuar! Gëzuar vit i ri 2017. Të gjithë shikuesve të emisionit vikendi edhe njëherë urime festa, desa stafit realizator të këtij emisioni urime 4 vjetori punës, paqe dhe shumë emisione suksesshme, gëzuar! Të nderuar shqiptarë dhe shikues të emisionit vikendi, gëzuar vitin e ri 2017. Të urojmë mbi gjitha për një vit me shumë drejtësi, mirëqenie dhe barazi. Gjithashtu, në 4 vjetorin e emisionit vikendi, urimet më të përzemërta për autorët e këtij emisioni. Vazhdoni me tutje me punën e mirë. Gëzuar. Përshëndetje të dashur shikues, kudo që jeni, anë mbarë botës. Nga unë Dona Vallushi, urime vitin e ri 2017. Një herit uroj vitin e 4 të emisionit vikendi. Urime vit i ri 2017 për të gjithë shikuesit e emisionit vikendi. Ju uroj një vit të mbarë me prosperitet, shëndet dhe shumë gëzime. Gjithashtu, realizuesve të emisionit vikendi, ju uroj 4 vjetorin e themelimit të emisionit, apo nisjes e emisionit, duke ju uruar që të keni edhe shumë për vjetor tjerë të gëzuar dhe me suksese ende më të mëdha. Me rast me festave të fund vitit, shfrytëzoj rastin të re emisionit vikendi, edhe 4 vjetorin e funksionimit tyre dhe gjithë si qozë të vekim dy ore fisa të fund vitit, që dëshoj një vit në borë, një vit të përmisimit jetës njerëzve, një vit prosperitetit tyre. Të ndëruar qytetarë të Republikës Kosovës, unë jam Agim Bahtiri, kryetari i Mitrovicës. Në ndrimin e motmotëve dëshiroj që viti 2017 ju sjell begati në familjet e juaj, në shëndetin e juaj, por të sjell një begati edhe në aspektin politik për ndryshime. Prej vikendit për vikendin, ju urojmë 4 vjetorin dhe kur na ktheni 40 vjet prapa, ne ju themi 40 vjet tjera i bëfshi me vikendin, sepse hallet e qytetarëve me vikendin i zvoglonin dhe ju ktheni një buzëqeshje për një moment. Njëkohësisht, urime vitin 2017 gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Të nderuar shikues të vikendit, urime vitin e ri 2017, shëndet, bereqet dhe gëzime. Uroj që se cilin nga ne të gjejmë paqe me vetë vetën, të gjejmë paqe mes nesh dhe sigurisht të mbretëroj paqja në botë. Blerimit dhe ekipit të vikendit i uroj 4 vjetorin dhe ju dëshiroj suksese në punën e më të tjeshme. Gëzuar! Vikendit Arktus, veçanërisht që çdo vikend gjendet në familjet tona, urime 4 vjetorin e punës së tyre të jashtëzakonshme, suksese të më të tjeshme edhe qoftë 400 vjet
duke punuar, urime gjithve, falenderoj shumë.